Nëse parashikojmë këto të pashqetësuarat apo striktet, kjo është harta. Kjo është vështirësisht e lexueshme në fakt. Po megjithatë mbase kemi mundësi të shpjegojmë diçka edhe nëse në regjia na e pozicionon pak më mirë që të kemi mundësi ta shohim të gjithë territorin me gjithë skajet. E kam traçe në Skype? Në Skype. 6 kategori apo 5 kategori? Sa kemi? Ne kemi 5 kategori me zonat e mbrojtura, është hequr rezervati strikt dhe është hequr dhe rezerva e resurseve, që ka qenë kategoria 6, por është dhe koncepti i parkut të bashkjak, e cila mund konsiderohet dhe si një kategori më vete e zonave të mbrojtura. Dërsa në kategoritë kombëtare të zonave të mbrojtura, tashmë ne kemi 4 kategori, që është parku kombëtar, parku natyror apo rezerva natyrore, peisazhi i mbrojtur dhe monumentet e natyrës. Dhe këtu te monumentet e natyrës duhet bëjmë shumë kujdes, sepse dhe Sazani që ne themi që pjesa territoriale nuk është zonë mbrojtur, në Sazan ka 2 monumente natyre që janë zonë mbrojtur, dhe për sa kohë që ne nuk e dim specifikisht se ku planifikohen këto zhvillime, ato mund të ndikojnë dhe në hapësirën territoriale të këtyre monumenteve të natyrës. Si? Pra, dhe kemi shumë kujdes shumë. Për shumë, më thuaj pak se si një resort, nëse apo një hotel, nëse apo një qëndër pushuesish, apo një qëndër informacioni, apo një kafene e vogël që mund ta bëjmë të aksesueshme një zonë për turistët, mund të ndikoj dhe flasim për këto zona, për këto kategori të cilat ne kemi, duke marrë parasysh çfarë tha inxhinieri, që atë strikten që nuk duhet shkeli askush, ne nuk e kemi, nuk ja vlen ta marrim fare në konsiderat. Si mund të ndikohen këto, si mund të dëmtohen? Po, çfarë ndodh si proces natyror? Po, tjetërsohet komplet, në rastin konkret të zonë mund tjetërsohet një monument natyre. Po, për të dhënë një shembull, si thua që të shkosh të ndërtosh një pallat tek amfiteatri Butrindit. Do të thënë, imagjinoj, mund të ketë. Ky është ekstremi. Pra, po, natyrisht është ekstremi, po prandaj zona shpallet zonë mbrojtur, sepse nuk duhet të ndikohet në ekstrem, ose jo, po as në minimum. Po jo, pra s'kemi, tre që, a e thamë që nuk kemi këto zonat strikte që ti nuk lejohet fare as të shkelësh, ne ato nuk i kemi. Jo, është një koncept. Një sekondë. E pra të shpjegojmë pak çfarë toleranca është lënë kategoritë ndryshme të zonave. Po pra, monumenti natyrës specifikisht, monumenti natyrës ka shkallën e parë të mbrojtjes, që de facto do të thotë që ka të njëjtën shkallë mbrojtjeje siç mund ketë rezerva strikte. Tani, nëse ne flasim që nuk kemi zona të cilat janë strikte dhe nuk zbatohet strikshmëria, ne mund të diskutojmë që kjo nuk do se ta përdorim këtë si argument që t'ja heqim apo t'ja ulim statusin zonës së mbrojtur, çka dhe ligji i ri ta lejon, po në fakt thelbi i shpalljes së zonës mbrojtur nuk është ky. Është që nëse ti ja jep këtë status, ti duhet të garantosh që ky status të zbatohet. Pra, nuk është mos zbatimi i ligjit argument për të thënë që tani ne nuk kemi zonë strikte. Nëse nuk ke, bëj. Se prandaj po i shpall.